Deputeti Partisë Socialiste dhe ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati këshilloi sot në Komisionin e Punëve të Jashtme ministrin e detyrë Gent Sakajin. Gjatë diskutimeve për buxhetin e vitit 2020 që i është akorduar Ministrisë së Punëve të Jashtme, Bushati u drejtua Sakajit me një mesazh mbi administratën që të tregoj sa më shumë kujdes për ta. Në rast se ka një gjë që ne duhet të bëjmë kujdesin maksimal dhe është si kujdesi që duhet kemi ndaj luleve, pra ti uisim dhe ti ushqejm me përbërësit e domosdoshëm për t'i rritur dhe më pas të korrim frutet, ka të bëjë me kapacitetet administrative. Dhe mendoj që qoftë shërbimi, por edhe kryeqytete specifike, ka nevojë për t'u fuqizuar. Nuk do t'i marrim dot frutet me njëherë, sepse ky është një proces që kërkon kohën e nevojshme. Bushati nuk la pa komentuar as situatën politike në Shqipëri, duke shpresuar se vitin tjetër do të jetë më e paqë. Viti i ardhshëm është i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për faktin se merr drejtimin e presidencës së OSBE. Vlerën e caktuar për këtë presidencë nga buxheti i vitit 2020, Komisioni i Punëve të Jashtme e cilësoi si të mjaftueshëm.